Salut les élèves de la 7e classe. Përshëndetje nxënës dhe shpresoj që t'jeni mirë. Për këtë javë kemi 2 orë përsëritje dhe temën e parë të kapitullit të 6. Les thèmes qu'on va traiter sont fais le point d'ELF niveau E1 du livre, fais le point d'ELF niveau 1 et 2 dans le cahier de 4 classes, et le troisième, c'est rêve ou réalité. Dans cette rubrique, fais le point d'ELF a pour objectif de vous mettre en preuve les contenus communicatifs où vous avez travaillé dans cette étape. Pra, rubrika e përsëritjeve kanë si objektiv të vendosni në provë njohuritë që ju keni marrë dhe keni punuar në kapitullin e 5. Les exercices sont destinés à s'exercer à la réception orale et écrite et à la production orale et écrite et peuvent servir d'entraînement à la préparation du DELF Junior niveau 2. Ushtrimet që do të punoni në këtë rubrikë janë të krijuara në 2 rubrikat, në rubrikët e mënyrën e të shprehurit gojore dhe me shkrim, dhe krijimtarisë tuaj, si përgjigjet me gojë, ashtu edhe me shkrim, dhe mund t'ju ndihmojnë ato në përgatitjen me nivelin e 2 të gjuhës frënge. Les exercices ont à faire avec la description d'un objet, la phrase hypothétique, le pronom on et la formation des adverbes en mot. Ju në kapitullin e 5 keni marrë si të përshkruani një objekt për nga forma, për nga ngjyra, për nga matësia dhe përse shërben ky objekt. Kemi marrë formimin e fjalisë hipotetike, përdorimin e përemrit on dhe formimin e ndajfoljeve. 2 rubrikat ju e kam dërguar me foto. Fais le point, c'est dans la première rubrique, dans le livre, et la deuxième, c'est dans votre cahier d'exercice. Alors, l'explication des activités sur le livre pour la première rubrique, compréhension orale. Po ju jap shpjegimin e ushtrimeve në libër dhe rubrika e parë është të kuptuarit. Activité 1. Lis et réponds aux questions. Ushtrimi 1. Lexo me kujdes dhe përgjigju pyetjeve të dhëna. Les auditeurs d'une émission radio parlent des objets de leur enfance. Dites de quel objet parle chaque auditeur. Pra jo çka unë ju thash. Bëhet përshkrimi i objekteve të fëmijërisë të personave që janë marrë në një intervistë në radio, në emision në radio, dhe më pas do të bëni lidhje me objektet që ato janë të dhëna tek ushtrimi 1. On passe le premier l'auditeur. Kalojmë tek dëgjuesi i parë. Les miens sont jaunes et bleus. J'adore leur couleur. En plus, ils sont super performants. J'ai gagné plusieurs compétitions avec ces objets. Të mijat pra janë në ngjyrë të verdhë dhe blu. Unë ja adhuroj ngjyrat e tyre. Për më tepër, ato janë shumë kanë një performancë shumë të mirë dhe me këto unë kam fituar në shumë kompeticione të radhës. Dhe cilët janë këto? Do të lidhen tek figura. Le deuxième auditeur. Celui-ci est en papier. C'est mon grand-père qui me l'a fait quand j'étais 3 ans. Këtu që është prej letre, mua më ka dhuruar gjyshi im kur unë isha 3 vjeç. L'activité 1, pra suite, vazhdimi i ushtrimit 1. Le troisième auditeur. On me la offre quand j'avais 5 ans, mais la conserve toujours qu'à maintenant. Elle sert à mettre les médicaments quand je pars en voyage avec ma famille. Këtë mua më kam dhuruar kur kam mbushur 5 vjeç dhe e kam ruajtur atë gjithmonë, ndonëse tani ajo më shërben për të vendosur medikamentet ose ilaçet e mia
kur unë nisem në udhëtim me familjen time. Le quatrième auditeur. La mienne n'a que 2 places et elle mesure seulement 10 cm. Je l'ai eue à Noël quand j'avais 4 ans. E imja thot, nuk ka veç se në 2 hapësira, 2 vende dhe është vetëm 10 cm. Unë atë e kam marrë për Krishtlindjet kur isha 4 vjeç. Et le dernier auditeur dhe dëgjuesi i fundit, j'en ai d'autres carrés, mais celles-ci, les rondes, ce sont mes préférées. Unë i kam disa të tjera në formë katrore, por këtu, në formën rrethore, janë më të preferuarat e mia. On passe à le deuxième point de l'activité 2. Pasi ju dëgjuat me kujdes të gjitha përshkrimet e dëgjuesve, kalojmë tek pika B e ushtrimit 1. A quelle question a répondu chaque auditeur? Për cilën pyetje, mbasi të bëni lidhjet e përshkrimit me figurat përkatëse të objekteve që ato përshkruan, do të kaloni të bëni përshkrimin e këtyre objekteve. Quelle est leur forme? Cila është forma e tyre? À quoi ça sert? Për çfarë shërbeni? Il est en quelle matière? Për çfarë materiali është i përbërë ky objekt? Ils sont de quelle couleur? Në çfarë ngjyre është? Elle à quelle taille? Dhe cila është gjatësia e këtij objekti. On passe le deuxième rubrique expression orale. Kalojmë tek rubrika e dytë të shprehurit. L'activité 2 choisit un de ces 2 sujets. Zgjidhni njërin nga këto 2 tema. Le premier c'est choisis un objet et décris-le. Ton ou ta camarade devine de quoi il s'agit. Pasi të keni zgjedhur një objekt dhe të keni bërë përshkrimin e tij, shoku ose shoqja juaj do ta gjejë se për cilin objekt bëhet fjalë. Dhe tema e dytë, si tu pars sur une île déserte, qu'est-ce que tu emporteras avec toi? Pourquoi? Et décris l'objet. Nëse ti do t'imagjinoje si kur do të nisesh në një ishull të shkret, çfarë do të merrje ti me vete, përse, dhe përshkruaj objektin që ti do të kishe me vete në këtë udhtim. La troisième rubrique, compréhension écrite, të kuptuarit pra me shkrim. Mbas një teksti të dhënë, po të shikoni tek figura, aty keni një kolltuk lëvizës. Dhe është bërë përshkrimi i këtij kolltuku dhe ju, në bazë të këtyre të dhënave, lis leur document et remplis la fiche signalétique. Mbasi të keni lexuar pra tekstin, do të plotësoni pikat e mëposhtme. Nom, emrin e objektit, fabrikant, ai që e ka shpikur këtë objekt, forma e objektit, taille, deri në çfarë gjatësie, vitesë, cila do të jetë shpejtësia e objektit, dhe parti, pjesët përbërëse, karakteristik u avantazh, karakteristikat e këtij kolltuku dhe avantazhet e tij. Pra përse do të na shërbejë ky në të ardhmen. Expression écrite. C'est l'activité 4, ushtrimin 4. Imagine ce que feront les gagnantes du concours Francovision l'année prochaine. Këtu ju do të mundni të përdorni imagjinatën tuaj duke përfituar fituesit e konkursit Francovision në vitin e ardhshëm. Pra, çfarë do të bëjnë ato? Për shembull, është ils voyageront, ils feront, ils connaîtront, është përdorimi i foljes në kohën e ardhme. Ju e dini formimin e këtyre foljeve me mbaresat përkatëse në kohën e ardhme. Dans votre cahier de classe, faites le point, cahier d'exercice, page 63. Në faq 63 të fletores së punës, keni dhe rubrikën vendosni pra njohuritë tuaja në prof. Pra, sa keni arritur të përfitoni ju nga kapitulli i 5. Ja kam dhënë shpjegime se çfarë do të bëni për secilin ushtrim. De l'activité 1, faites 5 phrases pour décrire un objet que tu
voir en ce moment. Bëni një përshkrim të një objekti që ju shikoni në këtë moment, duke krijuar të paktën deri në 5 fjali, duke bërë përshkrimin e gjatësisë, ngjyrës, përdorimit, pra për çfarë do të na shërbej, formën dhe materialin nga se është i përbërë ky objekt. L'activité 2 complète librement ces phrases. Attention au verbe, au ton de verbe. Në ushtrimin 2, plotësoni me kujdes fjalit, vazhdimsinë e fjalive. Autori ju ka dhënë një pjesë të fjalisë dhe ju do ta plotësoni fjalit duke përdorur foljet. Kujdes në përdorimin e kohës të foljeve. L'activité 3, répondre aux questions en utilisant le pronom on. Përgjigjuni pyetjeve të dhëna në ushtrimin 3 duke përdorur emrin on. Et l'activité 4, complète avec des verbes en main. Plotësoni ose ktheni ndaj foljet. Kujdes formimin e tyre në mbaresën m. Et la dernière séance, c'est l'unité 6, rêve ou réalité. Ëndër apo realitet. Résultat d'acquisition sont rezultatet, ajo çka ju do të përfitoni në këtë kapitull, janë exprimer un souhait, un fait imaginaire, si të shprehni një urim apo një imagjinat, exprimer des émotions, si të shprehni emocionet, dhe comparer et décrire des lieux et des animaux, si të krahasoni apo dhe të përshkruani vendet apo dhe kafshët. Për këtë ju ftoj që të lexoni emailin Grand Jeu Concours Francovision, 6e étape. Êtes-vous de grands connaisseurs de la Francovision? Pra emaili i cili përbën dhe etapën e fundit të konkursit. Siç e dini, gjithë libri është ndërtuar në 6 etapa të një konkursi. Grand Concours Francovision, 6e étape. Êtes-vous de vrais connaisseurs de la francophonie? Etapa e 6 e konkursit, a jeni ju njohës të vërtet të frankofonisë. Ju e ditni që frankofonia është vendet frëngjisht folse. Notre concours touche à sa fin. Konkursi ynë po i vjen fundi. Êtes-vous prêt à vous affronter sur un plateau de télévision et à tester en direct vos connaissances sur le monde et sur la francophonie? Pra, konkursi ton po i vjen fundi. A jeni ju gati për të përballur në një rubrikë televizive dhe të testoni direkt njohuritë tuaja nëpër botë dhe mbi francophonie ose frëngjisht folësit. Révisez bien votre géographie, sciences, votre histoire et que le meilleur gagne. Pra, ripërsërisni ose bëni kujtesë gjeografisë tuaj, shkencave dhe historisë tuaj dhe më të mirët të jenë fituesit. Rendez-vous le 20 juin sur notre plateau de télévision. Takimi është në 20 qershor në emision, në rubrikën televizive. Fjalët e reja që keni këtu sont touche ou le verbe toucher. Toucher është folja prek, pret ou prête pour le féminin, gati, pra pret dhe eja në klapa në kupton gjinin femërore. Affronter, të përballeni, un plateau de télévision, faqe televizive ose në emision televiziv, les meilleurs, më të mirët, gagnant, c'est le verbe gagner, fitoj, gagner. Rendez-vous është takimi. Merci de votre collaboration, bon travail et à la prochaine. Au revoir à tous.